Por nuk janë vetëm shqiptarët, ato ky projekt i denigrimit të emigrantëve në përgjithësi ka filluar që me ardhjën në fuqi të konservatorëve, ka tani në ato tani janë në mandatin e tretë dhe ka filluar si projekt që kishte të bënte me marrjen e kontrollit të Britanisë, ajo që quhej Take Back Control. Pra kjo ishte fushata me cilën ato që mbështetën Brexitin erdhën në fuqi. Dhe duke qenë se ka qenë një periudhë krize ekonomike, politike, ka patur shumë mungesë stabiliteti në institucionet britanike, ju keni parë që janë zëvendësuar kryeministrat pothuajse çdo muaj me kalendarët, me muaj në kalendar Po zëvendësuar edhe duket Shqipëria kryeministri. 10 herë më stabil. Dhe kjo është edhe një fushatë për të tërhequr vëmendjen nga këto mungesën e stabilitetit brenda qeverisë britanike dhe për të targetuar, siç e thash, minorancën e radhës. Ndërkohë, duket që ka një lloj paradoksi brenda vetë politikës britanike, sepse unë dëgjova që zyrtarisht Britania e Madhe ka rreth 1.5 milion vende pune bosh, pra flas vende pune të cilat nuk preferohen nga shtetas britanik vetë ose nga qytetarët britanik, dhe që kërkojnë një emigracion relativisht kualifikuar, sepse nuk është as i kualifikuar tamam, dhe nga ana tjetër ka gjithë të mleft ndaj 10.000 emigrantëve shqiptarë që Sepse pas kanë ky mbritur, është 12.000 emigrantëve shqiptarë që pas kanë mbritur në Britaninë e Madhe ndër 40 ca mijë të La Manshit. Ky është pikërisht dështimi i Brexitit, sepse ideja ishte që ne do të marrim kontrollin dhe do t'i zëvendësojmë sepse nuk ka punë për britanikët, britanikët kërcënohen në vendet shkollat, kërcënohet nga ana shëndetësore sepse zën vendet në spitale etj etj, të huajt duhet të largohen nga vendi që të krijohen vende për britanikët, ndërkohë që të huajt dhe të gjithë emigrantët në përgjithësi komuniteti amerikan zëvendësonin, merrnin punë që britanikët nuk i bënin. Dhe Dhe ishin kur u bë baza e disa Brexiti, punëve të cilat vetë Britania e Madhe nuk i kryente kështu dot. që kur u bë Brexiti, u gjend shteti me mungesa në vend, domethënë me Historia e këto famshme e bushliqe kamionëve që me nuk lëvizin me dot, më nuk ishte pikërisht. as kamionist Britania e Madhe. Pikërisht. Dhe Dhe aty mbeten domethënë fruta zarzavatet pa mbledhur në verë sepse nuk ka punëtor krahu që mund të marrin, mund të Ndërkohë, bëjnë sa këto punë që përgjegjës bënë është vetë emigrantët. komuniteti shqiptar në raport me krimin organizuar? Ne shohim një drejtë dhe në fakt është skandaloze që një antar e kabinetit të etiketoj një komb tërë, pra një etni tërë, duke u nisur nga aktet të shkelit ligjit apo kriminalet të disa pjestarve të komunitetit saj, sepse gjdo komunitet ka problem, njërës dhe ti problematik, po nga nga tjetra, janë shqiptarët realisht involvuar në krimin organizuar në Britani, në përmasa shqetsuse. Shiko, krimi nuk ka nacionalitet, thamun, krimi nuk ka komësi. Do më Ska thonë, kur, krimi pa tjetë. nele, dhe është gabim shumë i madhë kur krimi nele targetohen me emrin e kombit të tyre. Njëri ju duhet të thotë, ka krimi nele dhe janë krimi nele sepse thyen ligjin, se nga cili komunitet vinë, nuk është se ka një komunitet që ka më shumë tendencë ndaj krimit se sa një komunitet tjetër. Çdo komunitet ka një pjesë që është shumë mirë, shumë e integruar dhe një pjesë tjetër që është kriminele. Në momentin që ti merë një shtetë të tërë dhe një komb të tërë dhe i referohesh me fjallën kriminel, do më thënë se ti shembuj shembujt e mirë, shembujt e suksesit i injoron dhe përdor këtë kategori për të futur një grup të tërë dhe kjo është edhe arsyeja që Sepse lajmi i shqiptarët mirë zakonisht në normalitet thonë, ndërsa lajmi i keq është lajm vetvete. Po, Njerëzit janë po më të kjo është edhe domundshëm për të dëgjuar, arsyeja që po. shqiptarët mlefosën në Britaninë e Madhe, sepse shumica e tyre paguajnë taksat, kontribuojnë në shoqëri, janë shumë të Protesta e integruar. të shtunës ishte impresionuese, Dhe domethënë ishin shumë të qetë, ishin shumë dinjitoz, ishin shumë të gatshëm tregonin po e quaj përkatësinë e tyre etnike, simbolet e tyre kombëtare, gjë që nuk ndodh me emigrantët e tjerë, as në Greqi, Jo, as në nuk Itali, ndodhe, as në vende pikërisht, të unë tjera. them kjo flet për faktin që kjo ishte një inat i mbledhur edhe nga komuniteti shqiptar. Pra ne kishim shumë kohë që trajtoi kjo, diskutoi kur mblidheshim në për takimet komunitetit, fakti që targetoi gjithmonë komunitetin shqiptar. Do i bëj një pyetje për politikën, do kaloj pasaj pak tek shoqëria. Ju shprehet që qeveria shqiptare duhet ndërpres në një farë mënyrë komunikimin me Britaninë e Madhe derisa sekretarja e brëndshme të kërkojë një lloj falje, po themi, ose të marrim mbrapsht deklaratat e saj. A ka Shqipëria, po e quaj fuqi, të ndërmarrë një akt tillë? Unë them që Shqipëria ka për detyrë që të kërkojë respekt nga shtetet e tjera. Dhe kjo ishte një çështje respekti bazik. Pra, në qoftë se kjo do të ishte bërë çdo komuniteti tjetër për cilën është diskutuar, po themi, nuk e di, komunitetet hebreje apo komunitetet e Europës lindore, çdo përfaqësues, çdo komuniteti janë shumë të organizuar dhe me një fuqi shumë po të madhe. Po, imagjinoni mediatike dhe sikur, politike në gjithë botën. Imagjinoni sikur kjo fushatë që u bë kundër shqiptarëve në grup të bëhej në çdo grup tjetër, sikur i përfituronin sikur të ishin gjermanët, italianët, anglet, se sa revolt do të kishte patur nga ai komunitet për të thënë që shikoj, ju nuk mund të bëni këto përgjegjësi, këto përgjithësime. Dhe fakti është që ato bën përgjithësime dhe kanë për detyrë të kërkojnë falje, sepse ato është një lloj respekti që na ka munguar dhe që unë besoj se ne të paktën mund ta kërkojmë. Tani sa fuqi kemi ne për të bërë presion është një çështje tjetër, por për të thënë, për të paktën për të bërë zëdhënës i kësaj kërkese, them se kjo është minimalja.